Në ditën e 20 të përmbytjeve në zonën e Shkodrës, sot është qarë argjinatura e fshatit Shish në njësinë administrative të Dajqit, një nga dy zonat më problematike të përmbytjeve të fundit. Kanë qenë vetë banorët e fshatit që kanë sinjalizuar strukturat vendore për ngjarjen, pasi vërshimi ujërave ka nisur të përmbyt me shpejtësi një numër fshatrash të kësaj zone. Që nga përmbytjet masive të vitit 2010, kjo është hera e parë e qarjes së argjinaturës së lumit Buna që shërben për mbrojtjen e zonës fushore të nën Shkodrës. Jemi në fshatin Shirç, në argjinaturën e fshatit Shirç. Ka ndodhur një shpërthim i argjinaturës. Edhe argjinatura është ndërtuar në 2010 me një goxha fond rreth 10 milion euro. Edhe siç duket, cilësia e punimeve nuk ka qenë e mirë. Edhe dëmet janë të konsiderueshme se një fshat e përmbyet nga dekret, Shirçi, nga kjo, po të vazhdojte ma gjatë me të gjithë zona e Dajqit. Mjetet dhe forcat të shumta të bashkisë, policisë dhe forcave të armatosura kanë shkuar në vendin e ngjarjes duke punuar për mbushjen e argjinaturës dhe ndërprerjen e vërshimit të ujërave në zonën e Dajqit. Kjo është ngjarja më e rëndë që kur nisën përmbytjet e këtij viti në nën Shkodër, zonë kjo ku sot gjenden në ujë 2685 hektar tokë bujësore, pjesa më e madhe të miella me kultura testinës dhe bimët dekorative. Kryetarja në detyre e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, tha sot nga fshati Shirçi i Dajqit se zona në Shkodrës është në një situatë emergjence, pasi ka të përmbytura jo vetëm tokat bujësore, por edhe dëmtime në argjinatura, banesa të rrethuara nga uji, si dhe probleme me furnizimin e fermerëve me bazë ushqimore për gjën e gjallë. Sipas zonës së Ademi, situata pritet të përkeqësohet edhe në ditët në vazhdim, ndaj qeveria mbështetur në ligj duhet të shpallë me shpejtësi gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Kjo formë ligjore e kërkuar nga ana ime për të shprehur qeveria do të bëjë të mundur mobilizimin e financave por edhe instrumentave të tjerë që duhen për këtë qëllim, do të bëjë të mundur nisjen e procedurave të dëmshpërblimit, por ndryshe çdo vlerësim që ne bëjmë e kemi bërë në 2018-ën, edhe sot vetëm se bie në vesh të shurdhër. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi tha se janë mobilizuar të gjithë forcat dhe mjetet për riparimin në kohë të argjinaturës. Duke u përgjigjur kërkesës së Bashkisë së Shkodrës, ai tha se nuk është qëllim në vetvete shpallja e emergjencës, e cila gjithmonë i referohet ligjit, por qëllimi kryesor është se si të bëhet i mundur dëmshpërblimi i banorëve pasi përmbytja të kalojë. Ministri Peleshi shtoi se bashkia 4% të fondit të saj e ka të planifikuar për emergjencat dhe nëse nuk mjafton ky fond, atëherë do të mbështetet nga qeveria për dëmshpërblimin e banorëve të dëmtuar nga përmbytja. Ky është vetëm një planifikim, në rast se nuk mjafton, ne, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, që funksionon pranë Ministrisë së Mbrojtjes, qeveria gjithmonë ju gjendet pranë bashkive, kështu që ne do të bashkojmë forcat për të përmbushur gjitha detyrimet ligjore në raport me dëmshpërblimet e zonës. Po sot që flasim, është shpejt të flasim për dëmshpërblime apo për llogaritje dëmeve, sepse kemi akoma në pushtetin e ujit qindra hektar tokë. Ministri i Mbrojtjes tha se ende nuk janë shpjeguar shkaqet që quajnë në dëmtimin e argjinaturës së lumit Buna në fshatin Shirç të Dajqit. Përmbytjet e fundit nisën me datën 8 janar pas rreshjeve intensive që zgjatën disa ditë dhe që pritet të rikthehen duke filluar nga dita e nesërme. Për Zërin e Amerikës nga fshati Shirçi i Dajqit, Pëllum Sulo.